Përshëndetje të nderuar shikues, mirëserdhët në edicionin e radhës në Aktual. Jeni me programin e RTK-s. Kësaj radhe, këtë edicion ja kushtojmë letrave, do të flasim për veprën romanin e sa po botuar të autorës Lindit Ramushi Dushku e tituluar Eva njëra nga ato. Ky roman shtjellon, analizon botën e viktimave dhe ka të bëj me tematikën e dhunës seksuale gjatë luftës dhe manifestimeve të traumës që pason një ngjarje të tillë. Për këtë temë do të flasim autorin e librit të romanit Lindit Ramushi Dushku. Lindit, mirë se erdhe në Aktual. Faleminderit dhe mirë se u gjeni. Atëherë Lindit, për çfarë konkretisht flet romani? Atëherë siç e thatë edhe ju pak, Eva vjen për të rrëfyer dhe për të treguar historinë e ta asaj në veçanti, por edhe të shumë grave vajzave të Kosovës gjatë luftës së fundit në Kosovë, historinë e trisht të dhunës seksuale, por jo vetëm, vjen për të treguar njëkohësisht forcën që ka një grua për të mbijetuar një përvoj të tillë, sepse trauma është një nga përvojat. Dhuna ose abuzimet seksuale është një nga traumat më të rënda, më të vështira që mund të përjetoj çdo qenie njerëzore. Eva tregon, si thash, forcën e gruas për t'ia dalë mban. Ajo zgjedh një rrugë e cila e qon atë për të bërë një hakmarrje për gjininë maskullore, duke i quar ata në një moment për të ndjerë të zhburëruar. Do të thonë, po flasim për atë se çfarë konkretisht flet romani, por përse zonja Fride ka cilësuar si amalgam i shumë historive të dhunës gjatë luftës në Kosovë, ose mami themi, ku i e motivuar, ku i ke gjetur rëfimin, ku i ke bazuar gjithë historinë dhe pse e ke titulluar konkretisht Eva? Shumë interesant. Po, do më thënë, Eva nuk është vetëm njëra, nuk është e vetëmja grua, jo sjell, është ndërtuar një personazh nga histori të vërteta të shumë grave, ndoshta një pjesë e kësaj histori ose e këti romani është fikcion, por histori të shumta të bëra në një personazh që vjen Eva. Eva është tituluar për faktin e gruas së parë, që është quajtur Eva, edhe gjithë forcës që simbolizon edhe vetë origjina e gruas. Mjaft interesant, domethënë titulli aty nuk ka qenë një titull shumë i rastësor, po. Edhe tani pastaj duke marr parasysh edhe backgroundin tuaj që keni studiuar dhe keni magjistruar në psikologji, keni jeni futur pak më thellë, domethënë keni analizuar edhe në aspektin psikologjik, luftën dhe çështjen e traumës dhe këto çështje dhe mënyra se si keni përshkruar, nuk kam arritur ta lexoj veprën tërësi, por një përmbledhje të saj e lexova dhe e pash që kishte pak edhe background të tillë. Po. Në përgjithësi, romani është ndërtuar në këtë formë, dhe më thënë trajton traumën e pas, historia në vetë nuk tregon të gjithë, nuk është rëfimi gjithë historisë se si ka ndodhur ngjarja, por është trauma pas asaj përvoje që i ka ndodhur Evës. Dihet traumat, si që thash më herët, janë një përvoja më e rëndë për njerëzit dhe ato më vonë shfaqen në format të ndryshme dhe shfaqen në format dhe mënyra se si vetë personazhi arrin ti menaxhoj situatat jetësore. Por çfarë po flasim për personazhin, si i hakmeret ajo pastaj ju e cekët pak më herët asaj forme të zhburërimit ose shkaktimit, do më thonë, me që është e traumatizuar, ajo tenton ta vazhdoj atë, ta kthej dhunën të këburat. Si mundohet ajo, si ke konceptuar? Po, dhe më thënë, është ndërtuar në këtë formë. Njënga simptomat që Eva, ose njënga gjendjet që Eva e shfaqë traumën, ajo përdor izolimin si formën për të larguar nga vetë ngjarja që i ka ndodhur asaj, ajo asnjëherë nuk e rrëfen me njerëzit e afërt, ajo u larguan nga gjithë familja e saj, u larguan nga gjithë miqt, ajo punon, personazhi i saj është një gazetare, e cila është shumë e përkushtuar për punën, por ajo zgjodhi që jetën e natës ta bëj duke i maltretuar në thojzat të quaj, ose duke i zhburëruar, duke i zhveshur burrat nga forca e tyre për të treguar që edhe ata janë të dobët dhe se edhe gruaja mund të jetë dikush që i abuzon ata ose i çon deri në shtrat për akte seksuale deri në momentin kur ata pothuajse gati janë të flijuar në kuptimin që i shtrohen ose i dorëzohen asaj dhe ajo i këtë e quan
quan ajo këto e quan dobësi të tyre dhe ua bën me dije se dhuna nuk ka asnjë gjini dhe këtë gjë siç dikur ja bën forcat serbe gjatë lutës dhe i fejuar i saj pasi kishte marrë vesh historinë ai e braktis po ashtu familja. Do më thënë në këtë forma, jo mundohet të tregoj se çdo kush mund të di të bëj diçka keq për njeriun. Dhe në fund ajo mundohet të thotë që dashuria është ajo çfarë e mban njeriun gjallë dhe asnjëherë asnjë formë tjetër çfarë do lloj qoftë imponimi apo çfarë do lloj situatë tjetër, tjetër nuk mund ta mbajë njeriun në forcën e asnjë gjëje tjetër. Po ai mundua ta shpjegosh pse ndodh një veprim i tillë posttraumatik nëse mund të themi? Si shtash, traumat, trauma në vetvete është e kaluara, ose një histori e trisht e kaluar, e cila në mban peng në të tashmen. Nuk në le që me shenja e onë të jetë e qetë, nuk në le që funksionet thona jetësore të përdiqme të jenë në mënyrën sa më të mirë të mundshme, dhe shpashtë dhe format të ndryshme. Zakonisht, pas një përvoje abuzive, ose pas një traume, predispozit janë për të shfaqur qërgullimet, si që njenë post, stresi post-traumatik, ose dhe stresi akut deri në format më të rënda dhe tek depresioni. Edhe, dhe më thënë, mënyra e jetesës, ose sikuria që personi ka nga njerëzit e afërt, e bën personin të kaloj në forma ose shkall të caktuara. Por gjithmonë duhet të kenë një diagnostikim të parë për të ditur se si duhet të punohet me atë. Trauma duhet të punohen me njëherë dhe ato sa më shumë që kalon kohë, aq më shumë shfaqen me çrregullimet e rënda dhe sa më pak mundësi të leta do më thanë për të, sa më shumë kohë për të kuruar. E tani rasti dhe personazhi Eva, a kalon ajo shumë kohë dhe pastaj formën e traumës së saj, se si e shpreh, si mundohet të ta luftojë, sepse the që në fund ajo thotë që dashuria është zgjidhja e vetme, a mund arrin ajo ta gjej dashurinë, arrin ta gjej paqen me veten dhe ta po, te kaloj gjithë këtë traumë? Për fatin e saj të mirë, një nga kolegët e Evës që përshkruhet, është një nga personazhet e romanit, është njëri nga kolegët e saj në punë, personi i cili e ka ditur të gjithë historinë nga fillimi që kur e ka njohur Evën, por nuk ja ka thënë asnjëherë asaj. Ajo si thashë e ka mbajtur të fshehur nga çdo njerëz që ka njohur pas atyre viteve. E kam bajtur të fshehur historinë e dhunës seksuale që ka përjetuar edhe nga i fejuar dhe edhe nga ushtarët serbë. Ajo arrin të kuptoj që njerëzit e mirë sigurisht janë mbështetja dhe forca jonë për t'ja dalë. Dhe kjo është arsyeja që më lefin dhe, do më thanë, kur një diçka duhet t'a kurojmë, nëse pari duhet t'a njohim dhe duhet t'a pranojmë se duhet kuruar. Ajo këtu e gjenë atë forcen të ky personazh, të ky djalë e gjenë forcen për të rikthyer në një njeri dhe e rigjenë forcen për të treguar dhe për të rrëfyer historinë e saj. Në një moment kur asaj duhet të shkruaj një raport ose një histori për gratë e dhënuara të luftës, redaktori i gazetës ku punonte ajo i jep një detyrë për të marrë pjesë në një konferencë në Sofia të Bullgarisë dhe i bia asaj pikërisht për të shkruar një shkrim për këtë ndodhi. Ajo edhe pse dhëmbja e saj është shumë e freskët dhe shumë e madhe, pranon këtë detyrë dhe shkon del përpara shumë njerëzve që ishin prezant aty të komësive dhe shumta, e lexon dy fjalët e para që kishte shkruar duke thënë që gruaja në shoqëri është njëri, po aqë sa është dhe burri dhe forca e saj asnjëherë nuk matet nga asnjë lloj intelekti apo asnjë lloj force tjetër përveç se mënyrës se si është shkolluar dhe se si është përgatitur për jetën. Dhe në citime si për të tekstit, ajo thot, I am one of those, unë jam njëra nga ato. Këtu edhe ka dalë në titulli i romanit që lidhë dhe pastaj e va njëra nga ato. Dhe ajo aty e pranon në gjithë të vërtetën, arrin ta të regon gjithë të vërtetën. Nga i moment, ajo si kur e të regon qlirimin që
Un e thash atë çfarë më ka ndodhur sepse gjeta vendin e sigurt ku mund të isha dhe të tregoja të gjithë të vërtetën sado që ishte e trish. Pastaj a vazhdon rrëfimi sepse këtë pjesë nuk e ke. Rrëfimi pastaj kjo e bën shkrimin në veten e parë sepse un jam një nga. Jo, nuk e bën shkrimin në veten e parë, jo thjesht e bën një shkrim në përgjithësi për rastet e dhunës dhe abuzimeve seksuale. Ajo e bën tregimin rastësisht i del, si të thuash, nga e ndikuar nga fakte që ju desh të shkruaj për këtë temë. Ajo e tha në ngutje sipër, po pastaj u rikthye në vendin ku ishte u ulur dhe doli edhe një herë në skenë për ta thënë gjithë të vërtetën e saj. Do kur kthehet në vendin e vet, e thot edhe një herë vërtetën e saj apo aty në konferencë? Në konferencë. Kur kthehet në vendin e punës, ajo e ndjen atë syrin, si të thuash, atë syrin e njerëzve që e kanë parë me habi ose dikush me guxim, dikush duke i shprehur atë dashurinë që ajo ka pasur kaq guxim ta thotë para aq shumë njerëzve, një diçka që është e dhimbshme e para për t'u pranuar për veten, pastaj për t'ia treguar dikujt. Do të thonë se ti ke bërë një përzirje të këtij rrëfimi, do të thonë ke kapur informata nga shumë raste dhe pastaj e ke ndërtuar rreth personazhit tënd Evës. Eva po flasim pak nga kritikët, por dhe nga njerëzit që kanë lexuar librin, është vlerësuar që është bërë sfidimi të menduarit patriarkal. A kemi mundësi ta diskutojmë këtë drejtë? Po, patjetër. Për fat të keq, shoqëria në Kosovë, mos të themi që ndoshta është e gjitha, por është një shoqëri e cila më shumë i jep rëndësi mendimit burrave, ta themi më kështu më hapur, se sa e ka vlerësuar gruan. Dhe fakti ndoshta që Eva dhe shumë gra të tjera nuk e kanë pranuar këtë përvojë shumë të keqe, shumë të trisht, që u ka ndodhur, ka qenë edhe se nuk janë pranuar së pari nga familja e tyre, nuk në qovë sa jo do të të regonte, sigurisht, si që është rasti Evës, familjarët e saj e kanë larguar nga rrethi i familjes, nuk i kanë pranuar dhe kjo lloj shoqërie do femrën sa më të dobët emocionalisht, sa më të dobët në vlerësimin e saj për veten, sepse në këtë mënyrë ata tentojnë ose ata e kanë më të lehtë që ta kemë në mbizotrim dhe kjo është një nga shkaket, po them prapë që shumë gra dhe vajza siç ka qenë dhe Eva nuk e kanë pranuar dhe nuk kanë treguar domethënë asnjë gjë nga e vërteta e tyre. Tash kam një pyetje, si mund t'i ndihmoj kjo? Si mund ta sfidoj këtë lloj të menduarit, duke e lexuar, analizuar ashtu siç duhet? Duke e pranuar faktin që gruaja është një forcë shumë e madhe mendore, shumë e madhe në profesion, shumë e rëndësishme për çdo lloj aspekti, sepse ne jemi qendje tek fundit të dy gjinit, të sepse në Kosovë, do më thonë, numri i të dhënuarve në gjatë luftës së fundit në Kosovë, se gjatë luftës së dytë, shpresoj mos kemi luftë të dytë, është dikur llogaritur rreth 20.000 dhe në mesin atyre është shumica janë gra, do më thonë, të gjinisë familjare, sepse ka dhe të gjinisë së kundër. Tani, po flasim për një vepër e cila ndoshta mund t'i ndihmojë vendisimit rreth kauzës së kësaj çështje luftimit të kësaj çështje. Çfarë do t'ju kishe thënë para, që nuk e kanë lexuar? E para, Eva do të tregoj, siç thash edhe më herët, sfidën për ta pranuar këtë dhimbje, sfidën për të treguar që kalohet gjithçka nëse rrëfehet. Oracioni është një nga format më të mira për ta kaluar të gjithë ngjarjen që ato kanë përjetuar. Edhe për të ndryshuar mendësinë që gratë janë të forta dhe të fuqishme për të bërë çdo gjë nëse ato do të gjehet një formë gjithmonë për të arritur një diçka nëse ato duan ta bëjnë. Dhe tani, a ke gjetur, sepse sigurisht, ndoshta edhe background-i ose historia profesionit juaj, si psikologa ju ka ndihmuar që të deportoni në botën një viktime të një rasti, dhe sigurisht rrëfimi nuk është, ju tha që është fiktiv, është të bëni imaginar, a ju ka ndihmuar psikologjia që të deportoni në botën e këtyre rasteve, viktimave dhe të bëni një shkrim të tillë, por edhe një anë, ndoshta mund të themi, një analizë të çështjes së gjendjes psikologjike por edhe emocionale të viktimave. Patjetër, sigurisht më kanë ndihmuar të njoh
lojet e traumave, gjendjet emocionale të tyre dhe kjo më ka bërë më të letë punën për të përshkruar sa më sakt të gjendjet emocionale të tyre, ajo çfarë ndodh, si shfaqet, do të thënë në ndërtimin e karaktereve komplet. Tani në rëfimin, do të thënë e kuptuam një pjesë të saj, por si e përfundon me një mesazh pozitiv? Po. Se e tha diçka për dashurinë. Po, sigurisht. Përfundon me një mesazh pozitiv që Eva përveç se spaku ta ketë një thirrje pozitive, si një çaste pozitive. Patjetër. Eva përveç se e pranon të vërtetën, ajo pranon dhe të kurohet, gjithashtu rilidhet me familjen e saj dhe në fund bën një propozim për martesë nga personazhi që fola kolegu i saj i punë. Dhe më thënë, përfundon me një diçka pozitive. Dhe thënë, mire, pas ke përfunduar me një, si shtonë anglisht, happy ending. Tani, nëse mund të këthemi, vetëm pak tek çështja e interpretimit, a do të ndihmoj shkrimi juaj në luftimin e kauzës ose stigmatizimit të viktimave? A ju ndihmon atyre që e lexojnë, ta kuptojnë botën e këtyre viktimave, realisht se si është? Mendoj se po. Nëse mund të elaborosh pak më shumë, në cilat momente mendon që të të ndihmoj më së shumti? E para për të njohur të vërtetën e tyre, mënyrën se si ato janë ndjerë, për të kuptuar më shumë rreth se si mund të jetë një ngjarje e tillë, se si e ka ndjerë një person që ka pasur një përvojë të tillë, si është botën ajo pastaj, se si mund të funksionojë në jetë, si mund të funksionojë në punë, shumë gjëra të tjera. Dhe ju ofron në një farë forme në bazë të librit, nuk ka pasur asta lexoj, por në bazë të asaj çfarë keni shkruar, ju ofron në një farë forme një udhërfyes se si duhet të qasim me viktimave? Sigurisht, sigurisht. Dhe duke marrë parasysh shembullin e saj? Mendoj që po. Atëherë, me çfarë lindit ju keni botuar edhe veprat e tjera dhe para se të bëheni këtë roman keni qenë autore edhe e veprave të tjera, kryesisht në poezi, tre vepra vetare, poezi, po, dhe ky është romani im i parë. Ky është romani juaj i parë. Po. E keni sfiduar veten mjaft mirë. Dhe me një temë shumë të ndjeshme. Me një temë shumë të ndjeshme. Tani më intereson si u kanë vlerësuar kritikët ose njerëzit që kanë lexuar se pashë kishte pasur disa vlerësime nga autorë të ndryshëm. Në përgjithësi ka qenë një, si të thuash, duart përkritje në lojza nga disa njerëz që kanë përshëndetur guximin tim për të shkruar në këtë formë një karakter siç është Eva, për ta treguar femrën. Disa nga ata e kanë quajtur Evën një grua të egër, por unë asnjë moment nuk e quaj ose nuk e cilësoj karakterin e Evës, personalitetin e Evës, një grua të egër, por një grua e cila di të tregoj atë se çfarë është ajo dhe atë se çfarë mund të bëjë ajo. Disa kritikë që e kanë lexuar romanin më kanë dhënë atë thumbin që pse një grua duhet ta bëjë këtë gjë, dhe unë i kam thënë pikërisht përgjigjen e kundër, përse një burr duhet të bëjë këtë gjë, ka shi një gruaje. E ka pasur fjalën këtë gjë. Për faktin që Eva i maltreton, i maltreton në thonjë, dhe më thënë i qonë burra deri në atë moment kur ata ndjehen të lënë, si të thuash, në ajër, në ajër të ngjë që ata do të donin ta realizonin, sepse burrat po burrat gjithmonë ndjejnë forcën e bërjes së gjërave sipas asaj që ata mund të bëjnë, gjithmonë duke ulur vlerat të gruazave dhe forcën që ajo mund ta ketë. Një vlerësim, nëse mund ta them, ka, nëse nuk ka bëj, ishte një person që kishte bërë mes shkallëmimit e vetmohimit. Pse e ka cilësuar kështu mes shkallëmimit e vetmohimit? Shkallëmimit, domethënë të luajtjes së mendjes. Po, pikërisht për këtë që gjoja pse një grua mund të arrijë në këtë pikë për të bërë këtë lloj veprimesh. Sigurisht kjo ka ndodhur për faktin që nuk ka pasur informacion, ndoshta se çfarë një traumë ose një ngjarje e tillë mund t'i shkaktojë njerëzve, ose edhe për faktin e kësaj mendësisë që tham është ndryshe, që nuk e pranon dot gruan si një forcë çfarë do qoftë, ka shi figurës së burrit në shoqëri. Kurse tjetra, ma kujtë dhe njerë, lutëm më falë. Mes shkallëmimit e vetmohimit. E vetmohimit e ka pasur fjallën sigurisht për mohimin e vlerës së gruas, si grua e ndetjes në vendin e saj.
nëse mund ta shpjegoj. Domethënë prapë në që gruaja është e një rrugë jo të kësaj natyre, jo për të bërë veprime të tilla, domethënë. Se quhet e vetë mohon veten, gjoja që ai vetë mohime quan faktin që gruaja domethënë nuk mund të bëj veprime të tilla, nuk do të jetë në një thjesht të pranimit të asaj se çfarë ka ndodhur dhe është turp domethënë që ajo i ka bërë këto lloj veprime dhe e quan si të dalë jashtë normalitet. Lindi, ju çfarë ju keni thënë kur ju kanë bërë këtë kritik për shkak sepse sigurisht keni pasur ndoshta edhe ndonjë bashkë komunikim, diskutim. Çfarë ju keni thënë? Domethënë, a ka qenë ky qëllimi? Domethënë, jo, mes shkallëmimit e vetmohimit apo ka qenë ka qenë interpretimi i tyre? Unë e shpjegova pak më herë të gjithë personazhin e Eve, se çfarë ajo vjen për të thënë, çfarë ajo vjen për të treguar. Përveç se rrëfen historinë e saj, ajo vjen për të treguar edhe forcën që gjeti për të kaluar të gjithë. Ajo gjatë rrëfimit shpesh herë takon burrat e cilët janë aq të sinqertë sa sepse ajo gjithmonë zgjedh burrat e cilët janë si të thuash, të etur për të njohur gra, sa më shumë gra në jetën e tyre dhe ajo takon gjithmonë atë grup të burrave. Po ndodh dhe gjatë rrëfimit që ajo takon burra shumë të sinqertë dhe ajo nuk heq dorë dhe nuk shkon në asnjë moment me ta dhe këtu tregohet ajo prapa e rikthimi tek ndjeshmëria për në përgjithësi për qenjen njeri. Do thot, ajo nuk pas ka qase të njëjtë ndaj të gjithë, do të themi ndaj të gjithë. Në përgjithësi duket se ajo ka një qasje ndaj njerëzve që i duken se janë shumë bizotrues dhe shumë autoritativ ka shi figurës së gruas. Që mund t'i lidh me njerëzit që mund t'i lidh sigurisht, asaj i lidh me personazhet të cilët e ka pasur përvojën e dhunës. Dhe mos pranimit të prindërve dhe të vejuarit dhe cili e braktisi. Dhe pas e kishe përshkuar në një moment, do më thonë, ideja si dhunohet nga i vejuarit, sepse këtë pjesë nuk e kam kuptuar. Në më dhunohet nga i kur merë vesh se kjo ka pasur përvojt të tilë me ushtarët serb, dhe a i nuk e pranon këtë gjë, a i thjesht bën një akt tjetër dhune ndaj saj dhe e braktisë. E ke interpretuar përse ndodhë kjo, përse bëdhë kjo gjë? Për faktin që, po tani, nuk e kam përshkruar shumë, vetëm që aty të regohet se aji nuk e pranoj të vërtetën e Evës, nga dëshpërimi që historia e tyre dhe përfundon dhe sepse nuk e pranon do të që dashura se fejuara e ti të ketë një përvoj me ushtarët serb, ose mund të ketë qenë kush do qofë dikush tjetër abuzues në rastet tjera. Këtu në këtë rast e pas ke përshkru këtë qështin e patriarkalizmit dhe këtë idejnë e pospranimit, të më thonë, kur të ndodhë një fatke cilë se tragedi, nuk do me thonë që personi që i ka ndodhë tragedia e ka kërkuar atë tragedi. Në asë një moment. Në këtë rast. Pastaj, flasim vetëm edhe një qështin më intereson, tek Evën si e ke paracitur si grua të fort, me problemet të traumës, stresin post-traumatik, apo në qëfar forme ke paracitur? Qëka ke dashur? Shumë po më interesën figura e saj, sepse emrin e përdorësh, ja paske vënë shumë interesant, po më interesën figura e saj, si e ke paracitur ti? Eva realisht është një personazh i krijuar ndoshta shumë veprimet të saj dhe disa nga mënyra se si paraqitet e saj është fiktive, por realisht janë 3 ose 4 njerëz që kanë tipare të njëjta mënyra se si paraqitet Eva, janë njerëz real që kam bledhur, domethënë pjesë nga këta njerëz real dhe kam krijuar Evën si protagoniste. Ajo paraqitet si grua e fortë, si grua që ja del mban gjithmonë dhe nuk i nënshtrohet asë një loj force që mund të shfaqet para saj. Ajo e shfaq traumën sigurisht në këtë formë si shtash duke e mohuar dhe duke u izoluar nga gjithë ata që kanë që asaj mund të kujtonin e historinë që i ka ndodhur. Tani kash sigurisht ke pasur mundësi të lexosh shumë rëfime, sepse sigurisht për ta bërë një vepër të tillë, një roman të tillë, duhet bazohesh dikon, siç thënë edhe në shumë histori. Më intereson
Çfarë do t'ju kishe thënë rëfimet që i ke lexuar viktimave që ju ka ndodhur një rast i tillë? Çfarë do t'ju kishe thënë si ato ta ballafaqojnë realitetin e tyre? Po flasim në përgjithësi. Kuptoj. Kjo është një nga gjarjet, do më thënë një përvojë e tillë, thashë më herët, është një ngjarje shumë të rëndësishme për jetën e çdo kujt. Gjëja e parë që ato duhet të bëjnë është ta pranojnë që kjo e vërtetë është. Edhe të kenë, uroj që të kenë gjithmonë një vend të sigurt ku ato mund të flasin, edhe gjithmonë duhet të flasin, sepse vërteta gjithmonë të çliron, dhe në qoftë se ajo mbahet, ajo është thjesht një peng, dhe akumulohet dhe asnjëherë nuk mund të kurohet. A mendojnë që ky rrëfim, ky roman mund të ndikoj në, nëse mund të themi, në vendisimin, emancipimin e shoqërisë dhe sidomos në të luftoj patriarkalizmin, por dhe stigmatizimin e viktimave? E para, stigmatizimin dhe bashkë me të edhe forcën e shumë grave dhe tjera që deri tani kanë qenë të heshtura, deri tani nuk kanë treguar këtë histori, ndoshta në rrethin e ngushtë të tyre të familjes po, por jo për ta thënë hapur. Këtu qëndron, ndoshta edhe gjithë lufta, edhe pse llogaritë ndukurin dhe 20.000, ka shumë pak që janë kanë aplikuar dhe shumë pak që janë regjistruar në këtë drejtim. Po ndrojmë pak temë, Lindit, lutem më trego, për veprat e tua, kur ka qenë vepra parë që e ke bërë, me sa pash ishte një vepër me poezi? Po, me shkrime unë kam filluar shumë herë dhe kam botuar, ndoshta edhe kur kam qenë shkollën fillore, nëse mbaj mend, 10 vjeç, klasë 4, klasë 5 në revistat atëhershme shkollore, por si botim me poezi kam nxjerrë në vitin 2004, është vëllimi poetik Moshesht, pastaj bëra një pauzë të gjatë goxha deri në vitin 2012 që nxorra vëllimin e dytë me poezi, titullohet Me sytë e ëndjes, dhe vëllimin e tretë me poezi Asht gosht, që është nxjerrë po në njëjtin vit që ka dalë dhe romani Eva. Është interesant, sepse pas ke mjaft, do më thënë, titujt është interesant, Mos hesht, Me sytë e ëndjes, në vepra e parë, për çfarë flet? Mos hesht, janë poezi, po, të gjitha janë poezi që i kushtohen vetë njeriut, mënyrës se si jetës, dashurisë, konceptin mbi botën, mbi njerëzit. Po, përse kjo është tema, pom, dashuria. Pastaj në vëllimin e dytë me poezi ka një kalim që është të gjitha janë poezi dashurie. Edhe vëllimi i tretë po ashtu. Lindita, edhe një pyetje, si të lindi ideja, si u inspirove ta shkruash një vepër të tillë Eva njëra nga ato? Si të lindi, përse mendove që do më thënë ka nevojë opinioni, sidomos në Kosovë, por edhe opinioni gjërë, për një roman të tillë, Eva njëra nga ato? E para, e kam djerë si përgjegjësi për të shkruar diçka të tillë, më ka, si të them në gjumë të thjesht, më ka gryer gjithmonë kjo e vërtet, sepse edhe vetë kam patur fatin të njoh gra të cilat e kam të njoh, t'i takoj, të flas me to, gra të cilat e kam pas këtë përvojë. Edhe më ka ndikuar shumë fakti që ato nuk kanë, të gjitha këto gra që unë i kam njohur, ato asnjëra nga ato nuk kanë treguar të vërtetën e tyre. Dhe nga ky fakt unë kam nisur të shkruaj romanin Eva, që sot ndjehem shumë e lumtur në qoftë se edhe ato gra sot mund ta kenë fatin ta marrin, të lexojnë dhe të marrin guximin për të thënë diçka nga vërteta e tyre. Dhe mos heshtin, do shta mund të thirim të kë vepra i vaja parë me poezi, mos heshtin. Edhe një çështje për fund, Lindit, desha të di, me origjinë je nga Gjilane, por tani për momentin jeton dhe vepron në Tiranë. Në Tiranë, po. Do thonë, dhe atje ke ndërtuar dhe familje dhe punon në Tiranë. Po, po. Unë në bashkëshortin e kam nga Korça, vetë jam me origjinë nga Gjilani, si që e thatë, jetoj në Tiranë dhe kam një vajzë që më pëthoj se mbu 8 vjeqe. Për momentin jam psikologe, internship, ose si quhet punë praktike pra një shkolle fillore në Tiranë. Në Tiranë. Po. Lindit, ne të falenderojmë për kohën, të falenderojmë edhe për intervjisën, por të falenderojmë edhe për këto
opinione që i sole, me që ke edhe background në aspektin e psikologjisë, por edhe për veprën tuaj që e keni shkuar. Faleminderit edhe një herë për kohën. Ju faleminderit juve. Atë kjo ishte e tëra për këtë edicion të aktualet. Ne ju falenderojmë që na ndoqët. Mirupafshim.